Si e statistikave të Kosovës ka njoftuar se deri më tani ecuria punës gjatë javës së katërt në teren për regjistrimin e popullsisë, ekonomive, familjare dhe banesave në Kosovë është duke ecur sipas planit. Amne Kastrati, kryeshefi i ASK-s, ka thënë se deri më tani numri i popullsisë që është regjistruar është rreth 900.000. Andaj shprehet optimist se do të jetë në kohë. Kastrati po ashtu tregoi se nuk ka pasur refuzime deri më tani për regjistrime, derisa bëri me dije se për ata që refuzojnë do t'i ndjekin rrugët ligjore. Sa i përket qytetarëve serb në katër komunat në veri të Kosovës, tha se ka sistem masiv për të regjistruar, derisa shtoi se komunitete të tjera në atë zonë po regjistrohen. Nuk kemi refuzime deri tani, janë individuale, ndonjë ekonomi familjare, por në sistem neve nuk na vjen si refuzum, për arsye sepse pretendohet që shkonon një herë edhe një herë, domethënë edhe dy herë tjera. Por sigurisht na e kena theksuar në më herët se rrisimi i popullsisë, përveç që është një e mirë që duhet të kemi një obligim, është edhe me ligje rregulluar dhe ose këja po e bëjmë publike, domethënë të gjithë ata domethënë që refuzojnë për me marrë pjesë do t'i përcjell në institucionet tjera që janë të tiruara për legislacion.